Përshëndetje, jemi këtu në episodin e radhës të podcastit Shëndeti i Pari, ku do të flasim për obezitetin. Për obezitetin tashmë jo vetëm si një problem të qenit pak mbi peshë, por obeziteti si një sëmundje, si një patologji kronike që sjell shumë probleme në shëndetin e njerëzit. Dhe për të folur për këtë temë, do kam kënaqësinë të kem të ftuar Hirida Basha, dietologe klinike. Shumë faleminderit që me mua sot këtu. Shumë kënaqësi edhe për mua, doktoresha, është më tepër kur bëhet fjalë për tema të cilat shihen në sipërfaqe dhe le të themi që dihet aq sa mund të dimë ne për fundin e icebergut. Pra, le ta quajmë, le ta konsiderojmë obezitetin si një iceberg ku njohim vetëm majën e tij, por se çfarë ndodh brenda saj dhe sa e rëndësishme është për të konsideruar më shumë se sa një diçka Probleme peshë. se sa thjesht probleme peshën, dhe besoj që është tema ku çdo sëmundje nis. Dhe nëse flasim për obezitetin, unë mendoj se mund të parandalojmë shumë probleme që lidhen pikërisht me këtë shtim të çuditshëm të masës djamore. Pra, unë mora shka sepse dhe mënyra si është perceptuar për vitesh, qoftë nga mjekët, qoftë nga shoqatat mjekësore, që është parë thjesht të qenë mbi peshë apo një BMI me mas se norma, por së fundmi ka një përqasje tjetër, OBSH-ja, AMA dhe shoqata të tjera mjekësore po e klasifikojnë obezitetin si një sëmundje. Pra si një sëmundje si është diabeti apo hipertensioni apo një patologji tjetër. Jo vetëm si një sëmundje, por si një sëmundje kronike që sjell shumë probleme. Po në Shqipëri, ku jemi? A e kemi thyer tashmë atë mitin gjak e dhjam edhe jemi mirë? Në fakt nuk është thyer ende, relativisht mund të themi, pasi edhe njerëzit kanë filluar të informohen, pavarësisht një lloj kaosi të madh të informacionit dhe shpesh edhe gjenden në dilemën se çfarë dhe kë duhet të besojnë, por unë do ta kisha konsideruar në fakt obezitetin një pandemi, jo një sëmundje thjesht, sepse pandemi e konsideroj sepse i gjithë globi është i prekur nga kjo sëmundje. Të gjitha moshat. Të gjitha moshat, nuk kam një moshë të caktuar për gratë, për shembull, Menopauzë apo për burrat në andropauzë, apo pas lindjes. Tashmë edhe fëmijët 12 vjeç shfaqin pasojat të cilat obeziteti lë, si kundërsh hipertensioni arterial, diabeti tipi 2, i cili nuk është absolutisht targeti i asaj moshe. Sa i takon gjak e dhjam pastaj ne të traditës shqiptare. Kemi rritur dhe vazhdojmë të rritemi. Po, vazhdojmë dhe fëmijës ja themi hëngre, bravo, gjak e dhjam. Haj edhe këtë. Hë sa më shumë edhe pse s'ka more. Ose ka barka ai se do zgjate. Domethënë kemi ca koncepte të gabuara që patjetër vijnë të mbartura nga historiku jon, ndoshta më përpara prindrit tan nuk e kanë patur këtë fizionomi dhe ne jemi koshient mbi këtë. Para viteve 90 kanë qenë të gjithë, por për shkak të mungesës të paturit. Dhe aktiviteti fizik ndoshta kanë qenë më aktiv. Pastaj mbas viteve 90 një lloj mirëqenie se fillon të gjithë të bëhen me bark, si gra dhe burra. Po e shikon me të fëmijët. Edhe më vjen shpreha një autori, e një aktori që nuk jam më emrin tani, dhe thoshte deri në 50 vite e kisha frigoriferin bosh se s'kisha. Tani e kam përsëri bosh se më ka fut gruaja në dietë. Edhe kështu që jemi ende në këtë dilemë. Megjithatë unë mendoj që të qëndruarit në një regjim ushqimor nuk nënkupton të qëndrosh pa ngrënë, por të zgjedhësh në mënyrë të zgjuar atë çfarë ti vetes tënde do t'i vendosësh në trup, në mënyrë që ky ushqimi të bëhet shëndet edhe jo problem shëndetësor. Kështu që gjak e dhjam e shndrojmë në gjak e muskullit do të ishte mirë. Sa i takon pastaj BMI-s, edhe këtu dua të ndalem pak se kemi një koncept të gabuar të peshës ideale dhe të BMI-s. Nuk ekziston pesha ideale përveç se një formule e cila deri diku ndihmon ne apo një aparat të caktuar të nxjerrë disa përmasa. Pesha ideale është ajo që shkon në raport të drejtë me masën tënde të dhjamit brenda kufive dhe masës së muskujve, sepse logjikisht nëse ti je një individ sportiv, ke një masë muskulare të zhvilluar, logjikisht BMI-ja duke qenë një raport peshë-gjatësi është normale që do dalë pak më e lartë. Por ne ku ta gjejmë që këtë BMI ta kemi të lartë për hir të masës së muskulit dhe jo të masës së dhjamit, sikundur na ndodh që të jemi në një peshë që konsiderohet ideale për hir të formulës, por nga ana tjetër masa e dhjamit është mbi kufit e normës për meshkuj apo për femrat, se dhe kjo është relative pra varet. Kështu që BMI dhe peshë ideale hishin nga mendja, kalori hishin nga mendja, sepse ne nuk kemi një kaldaj që punoj me ujë të ngrohtë dhe duhet patjetër që të kemi një lloj temperature të caktuar, pra vërtet kalorazhi është i përkthyer për të treguar energjinë që ne përfitojmë nga një ushqim, por më shumë e rëndësishme është cilësia e këtij ushqimi që po vendosim në trupin ton, frekuenca, mënyra se si vendosim raportin në të, dhe patjetër a jemi duke shtuar mas muskull apo jo mas djam në varësi të aktivitetit që kryejmë. Pra të aktivitet fizik, komponent shumë i rëndësishëm për të qëndruar i shëndetshëm. Unë të doja ta merrja obezitetin që fëmijë.
Dhe mendoj që këtu fillon mënyra se si ti ushqehesh kur je fëmijë apo në pubertet, do jesh rezultat pra ose kjo lloj mënyrë ushqyere do reflektoj më pas se çfarë do jesh nga ana shëndetësore kur ti jesh te 20-tat apo te 30-tat. Shikoj sot në aspektin ginekologjik tek vajzat e reja, le të themi që ka një zhvendosje të boshtit se kur na vjen cikli menstrual për herë të parë. Dhe është një sfidë do thosha e prindërve të sotëm, baballarëve dhe të gjithë atyre nënave që kanë vajza 8, 9 vjeç, 10 vjeç, 11 vjeç, do doja që të na dëgjoni në këtë rast, sepse nëse do e krahasoni me vitet më përpara, pra nëse hera e parë kur vinte cili ka qenë mesatarja tek 15 vjeç, pastaj mas 2 dekadave u zhvendos shkoi 14 vjeç, 13-14 vjeç dhe sot në vitet ku jetojmë le të themi te 2000 e lart, ka prap një zhvendosje te 12-ta si mesatare, 12 vjeç. Dhe jo rrallë, po shikojmë që cikli menstrual vjen edhe më herët te gocat në moshën 11, 10, 9 vjeç. Por ardhja e ciklit menstrual herët, patjetër që ka problemet e veta në shëndetin e kësaj vajze. Studimet kanë thënë që mënyra e ushqyerjes, pavarësisht BMI-s, pavarësisht peshës trupore, patjetër që do ndikojë se kur i vjen cikli menstrual kësaj vajze. Pra, mënyra se si ti ushqehesh e para dhe e dyta, që cikli menstrual të vi, duhet që kjo vajzë në pubertet duhet të arrijë një masë të saktuar dhjamore, sepse kjo bën shkëlqyrimin e leptinës dhe estrogjenit. Prandaj, sa e rëndësishme është që ne si prindër të rrisim fëmijë të shëndetshëm, radh parë, dhe dyta ta shtym këtë ardhjen e ciklit menstrual sa më vonë. Më pëlqen shumë mënyra se si e gjitha u ndërtua, sepse ne si dietolog të them të drejtën kemi parë një lloj opinioni si pengues të mjekësisë. Dhe më pëlqen kur u tha se ushqyerja është baza për të përcaktuar apo për të definuar se si do jetë rritja e një fëmije. Sepse dietologjia nuk është një shkencë që merret vetëm me ushqimin. Është një multidisiplinë që kërkon mjekun, që kërkon psikologun, që kërkon farmacistin në rastin e caktuar, që kërkon edhe mbështetje të tjera. Dhe në momentin kur ka një ekip i cili punon me këtë fëmijë apo edhe me këtë prind për të edukuar, unë jam shumë e bindur që këto situata do të largohen. 9-8 vjeç kam pasur raste nga pacientët që më vinë për vajzat e tyre dhe sigurisht që masa dhjamore ka shumë rëndësi. Vajzat sot kanë një tendencë ta ulin në ekstrem masën e dhjamit ose ta kenë në maksimumet e tyre. Dhe unë ua shpjegoj, nëse kufijtë e tu janë nën minimumin, është njësoj dëm sikur janë mbi minimumin, sepse ne funksionojmë si gra në bazë një hormoni që është estrogjeni, i cili na udhëheq. Dhe unë edhe në një masterclass që kam zhvilluar për studentët e kam quajtur si dirigjenti i orkestrës femrore. Pse? Sepse ashtu është. Dhe në momentin që ti nuk i ke ofruar kushtet e nevojshme, masën e dhjamit esencial, vajzat më vinë me masë dhjamit 18%, ku 22 po. Ose janë të keq ushqyera në pikun kur e rrisin masën e dhjamit, sepse dhe keq ushqyera nuk e kuptojnë mirë. Mendojnë sikur keq ushqyera është kur ti je mbi peshë. Jo, keq ushqyera është dhe kur ti nuk e marr mjaftueshëm nutrientët e duhur. Që duhet. Dhe unë mendoj që kjo nuk fillon kur prindi kupton që vajzës i erdhi cikli herët apo s'po i vjen. Aty është problem, tashmë jemi në fazë që një fakti që duhet të përballemi. Problemi është si e ke edukuar ti që ditën e parë që ke vënë gjë. Dhe nënat ndonjëherë mendojnë si të egzageruar këtë pjesë. Që më ndalo këtu, pra gjithë dhënia që më shformuar. Pastaj vazhdojmë. Mënyra e ushqyerjes, pije të ëmbla, jo pije të ëmbla, Coca-Cola, Molto, çokoladata. I shikoj shpesh, prandaj po e theksoj. Ose si snacks, merr me vete, s'ka gjë, merr një Molto te marketi apo merr një Kinder te marketi, një kek, po kjo është e përditshme. Pra iku sot e hëna, të marrë të njëjtin stil, ulemi për një kafe, çfarë do marrësh që të kesh në mami një Fanta apo një pica për darkë se vajti vonë, dhe ky është stili i jetesës, kjo është mënyra e ushqyerjes. Edhe pastaj thonë nuk më ha ushqimin në shtëpi, po nuk ka, sepse që në momentin e parë që fëmia bën rezistencë, ne direkt bijem prej asaj rezistence. Ne duhet ta kuptojmë që fëmia ka dhe mënyrën e vet të manipulimit. Pra është pjesë e rritjes së tij, e zhvillimit të tij. Por ndërkohë ti je më e rritur, më inteligjente se sa kaq. Do e theksoj. Prindi deri në adoleshencë, deri në 18 vjeç për fëmijën është lobi frontal. Ti je arsyetimi, nuk arsyeton fëmia. Ti do arsyetosh për atë, ti e di çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. Nëse ti nuk i vendos kufi që kjo është jo dhe jo,
Çfarë Përveç kufive duhet edhe komunikimi, por më tepër e kisha tek të rënit pre, sepse në momentin e parë, Bizele, unë nuk i ha. Okej, mos i ha. Kur të ndihesh uri, ti mund të shkosh te kjo pjatë. Por e mirë, të paktën të haj një patetin. Por kjo e pakta bëhet shumë. Pra të paktën të bëj këtë, të paktën të bëj atë dhe çdo ditë ka një sjellje ndryshe. E dëgjoj shpesh, po se s'po ha për ditë, po s'po ha për ditë çokoladën, po nesër po se s'po ha për ditë molto, po se s'po ha për ditë këtë. Aktiviteti fizik është ekstremisht zero. Televizori, këto teknologjia, mos telefonin në dorë, pastaj jeta pasive, ndërkohë që mungon një aktivitet fizik. Pra mbaron shkolla, after school, pastaj kurset ose qëndrimi në shtëpi në mënyrë pasive, ndërkohë që aktiviteti fizik në këtë moshë shumë rëndësishëm si për vajzat, si për djemt, për një zhvillim jo vetëm të masës lamore që duhet të ruaj ato ekuilibrat e vet, por në përputhje me zhvillimin e masës muskulare, sepse jemi në ritëm shumë të madh hormonal, fizik, metabolik. Plus shtimi i marrja e brumrave, pra unë vërtet jam pro karbohidrateve. Por kujdes kur flasim, pra do me thënë kjo pro karbohidrateve. Jam pro drithrave, jam pro legumeve, jam pro fruta perimeve. Jo, karbohidrat shkojmë tek pica, fëmia do ta marrë. Do provoj, se nuk jemi, do me thënë, ajde futemi tani në një sferë kristali dhe qëndrojmë aty jashtë jetës sociale. Jo, edhe unë që jam dietolog dhe ju që jeni mjek dhe kushdo tjetër është qenie njerëzore e cila po do të ndohet, po do të provoj të gjitha. Ama bëhet një kompromis dhe komunikim si me veten edhe me fëmijën. Një javë do të dalim bashkë, do ham çfarë të duash. Djali tim dje i kam lejuar të konsumonte një pije të cilën unë nuk e fus në shtëpi. Se shpesh e dëgjoj, po çfarë të bëj, unë shkon e merr, po si e merr? Ti e ke futur në shtëpi atë produktin dhe blen vazhdimisht dhe kanë frigorifer, Coca-Cola, Fanta, çfarë janë këto pije energjike. Dhe normalisht asnjë fëmijë nuk do zgjidhë një brokoli përpara një çokolade. As i rrituri në vetvete, se janë patjetër që janë më të mira në shije, këto të ëmblat apo. Absolut. Por ama në mënyrën se si ti edukon gjë, sepse gjithënia nuk është një ushqim, pra nuk është një ushqim si një frut, si një perim, por ama është një edukim, përveç sa ai ushqehet me laktoferinat e tjera, të mos i futemi kësaj teme se besoj nuk është. Po, është një lloj edukimi. Pra, qanë fëmia se është bërë, se ka defekuar ne japim për të pirë, ai po qanë se nuk po ndjet rehat, ka vap ne japim për të pirë, po qanë se dëgjum ne japim për të pirë, pra, jo çdo qarë është e fëmijës është një lajmërim se po mpihet. Dhe në momentin që ne e bëjmë këtë në një frekuencë më të lartë se sa ajo që duhet, sigurisht ti je duke i prishur këtë lloj cikli të urin-ngopjes. Fëmia duhet të ndjej urin, duhet të ndjej edhe ngopjen. Dhe normalisht ti nuk mund të jesh gjithkohë duke i dhënë gjithë sepse po kam unë gjithë të gjithë, shqyr ke, por nuk është momenti për ta abuzuar këtë situatë. Dhe pastaj vendosja e ushqimit komplementar në mënyrë të hershme. Ndoshta edhe sepse jetojmë në një familje të madhe, ndoshta opinioni i prindërve, i gjyshërve, e të tjerë. Por në fund të fundit, çdo fëmijë ka identitetin e vet, ka mënyrën e vet të rritjes, të zhvillimit, të ushqyerjes, të dëshirave etj. Ama si të themi rregulli, jo bëshos është një për gjithë. Ushqyerja komplementare nis në 6 muaj, uji nis në 6 muaj. Nëse mjeku shef të arsyeshme për percentilit të rritjes, është ai që vendos pse dhe kur mund ta nisi pak më herët dhe çfarë ta nisi pak më herët. Dhe pastaj harrojnë të bëjnë të ushqyerjen e selektuar, përzien që në fillim produkte, ti nuk kupton alergjit pastaj. Kupton alergjit, kupton reagimet e shumë gjëra të tjera, pak informacion ka dhe ku shkojmë me këtë ne në një çrregullim të ushqyerit, i cili me kohën do të sjellë probleme shumë herë më të mëdha deri në kulmin e saj, ku kemi dhe atë kaosin hormonal që është adoleshenca, ku as nuk komunikon dot më. Pra, çfarë dua të them me këtë? Kush është komunikim? Kur duhet nisi komunikimi? S'po është atë që është hapi kryesor, por jemi në procesin e parë që e vënë në gjin. Nga ai moment e derisa ish adoleshent, ti ke kohë të merresh me këtë fëmijë. Ti do gjykosh si një fëmijë. Përfshije fëmijën në lojra, tregoj filma të animuar që lidhen me ushqimet. Unë tani përfundova një grup të kursit shija e shëndetit. E bëra për fëmijët 6 deri në 11 vjeç, pse se është faza më kritike. Pra deri në 6 vjeç fëmia është i varur nga ty. 6 deri në 11 nuk është më i varur nga ty. E shkon te marketi i lagjet, shkon tek gjyshja del poshtë pallatit blen, pra është më në kontakt me tundimin. Por në këtë moment është faza kur ti do duhet të dish të sillesh dhe ti ofrosh ushqyerjen e dur, si nëpërmjet një vizite në ferm, nëpërmjet përfshirjes së tij në kuzhinë, nëpërmjet videove që lidhen me ushqyerjen, nëpërmjet informimit të vetive dhe vlerave ushqyese të një frut perimi, ndoshta herë dhe duke krahasuar me personazhet e veta të preferuara. Pra duhet një lloj edukate cilësore, se nuk është vetëm ti mund të rish gjithë ditën në shtëpi dhe nuk e bër asnjë gjë me fëmijën tënd përveç se ke larg ke fshir. Kjo nuk është detyra jote. Detyra jote është prindërimi dhe prindërimi është koha qoftë edhe 2 orë në ditë për të qëndruar
punuar me atë fëmijë dhe për Për t'ia të gatuar treguar bashkë, për si të janë gatuar fruta, bashkë. si bëjmë Po. qofte me perime, si bëjmë një kek me fruta që të maskohen ndonjëherë aty dhe Po, deri është dhe shish loja me është sytë e kek. Po. mbyllur që është shumë efektive, i mbyllim sytë fëmijës nëpërmjet një loje dhe një muzike të këndshme, ti i vendos sobza të vogla ushqimi nga ato që ajo nuk ka provuar. Për shembull, kam pas njëra nga vajzat e grupit, 6 vjeç, nuk kishte provuar kurrë kivi. Se kemi dhe neofobit, të mos i harrojmë. Edhe ne të rriturit kemi Që neofobi. pa dashje reflekton edhe tek fëmijët. Absolut. Edhe në momentin që i vendosëm kivi shokët, e pëlqeu, por nuk e dinte çfarë ishte. Dhe i themi është kivi, edhe ka hequr me të vërtet, Jo. ka qenë mirë që nga kivi, pra duhet të gjejmë mënyra të cilat janë edhe argëtuese. Për t'ia bërë sa më të dashur dhe ushqimin dhe provimin e shijeve të reja të frutave dhe perimeve. Absolutisht. Prandaj, përpos kësaj tek pjesa e cilësisë së ushqimeve dhe faktorëve të tjerë që njihen si endocrine disruptor, plastikat, Bisfenoli, po ose kur gozat hyjnë në adoleshencë dhe fillojnë të përdorin jo parfume, jo kremrat, pra sa larg duhet t'i mbajmë ne, sepse na interferojnë me bilancin hormonal të është shumë fëmijëve. vërtet. Ose janë dhe disa lodra që janë me këto plastikat me Enët e përmbajtje të. kuzhinës po ashtu, paketimi po ashtu. Po. Duhet të kemi kujdes sa më shumë të jetë e mundur. Unë e di që një pjesë e mirë e audiencës do thotë po, ne nuk i kemi kushtet ekonomike. Sigurisht, nuk ke kushtet ekonomike për të blerë një enë me cilësi materiali të mirë. Nuk ke kushtet ekonomike të blesh një parfum të shtrenjtë që nuk është ndonjë domosdoshmëri e madhe nëse ti ke një Do gjë. thosha në këtë moshë mirë shmange fare, Fare. sepse nuk ka që duhet një vajze 12 vjeç parfumi apo kremra, Dhe të sepse paktën të mos e ke në kontakt me drejt lëkurën. me lëkurën, ta hedhë në përveshje, të Po, paktën. po. Dhe çfarë kremi do duhet përdori një vajzë 12 vjeç kur lëkura e saj është Është totalisht e brisht dhe pastër e brisht. fëminore. Dhe okay, nuk kemi para mjaftueshëm për të bërë gjitha këto. Po kur vjen puna për të përballur me një problem shëndetësor, a kemi para? Kemi para. Atëherë pse këto para ne i gjejmë në momentin e sëmundjes? Jo në parandalim. Dhe jo në parandalim të saj, ku ne shmangim dhe shumë probleme tjera, se në fund të ditës, trajtimi i një sëmundje do të na shkaktojë diçka tjetër, se gjithçka ka një efekt ansor. Çdo lloj gjëje që ne marrim ka një efekt ansor. Atëherë le ta parandalojmë. Pra këtë kusht ekonomik që ne nuk e kemi përpara sëmundjes, më mirë të sforcohemi para saj sesa të gjejmë mënyra të pafundme për të trajtuar një problem shëndetësor i cili për një hap shumë të vogël mund të jetë i parandaluar. Por po, parfumet, plastikat, enë të kuzhinës, si kundërshtash, paketimet, Përdorimi i ngrosës në këto enët që po, lëshojnë mikrovalat, në fakt ka mikrovalat. dhe shumë hipoteza të cilat mendohet se është egzageruar pak ky dëmi nga mikrovala, po tani teknologjia ka avancuar, ka mjete të kuzhinës të cilat na ofrojnë mundësinë edhe pa ofruar dëme shëndetësore, kështu që e rëndësishme është që të Duhet jemi bërë kujdes. duhet bërë Për kujdes, shkak po. të stilit modern, le të themi të jetesës edhe të këtyre që na Po. interferojnë. Plus kemi pak merakun edhe cilësisë së ushqimit që na ofrohet, por kjo është një çështje që nuk na përket ne dietologëve apo mjekëve. Ne kemi për detyrë të themi që ky është protokolli i ushqyrit, kjo është mënyra më e mirë për shtatur me moshën e tjerë, pasi cilësia e ushqimeve kërkohet diku tjetër dhe ndonjëherë egërsisht njerëzit na thonë po ku ti gjejmë ne ushqimet, por kjo nuk është detyra ime. Se ku ti gjesh mendo përpara se të kryesh disa veprime të tjera që janë vendimtare për ty. Është sfidë më vete pastaj, ku të gjesh ushqime cilësore dhe pa kimikate, është sfidë më vete. Absolut. Kudo në botë, mendoj jo vetëm në Shqipëri. Në Shqipëri edhe më shumë kur nuk kemi akoma asnjë lloj kontrolli për atë çfarë ne ham apo çfarë fusim në Absolutisht. gojë. Po. Dua të flas ose të diskutojmë më saktë për një patologji që e kam shumë të shpesh në punën e përditshme, për sindromin e vezores policistike. Dhe le të themi të vërtetën që PCOS dhe obeziteti ushqejnë njëra tjetrën. 60 deri në 70% e këtyre pacientëve janë obeze. Sa e rëndësishme është që këto vajza që të kenë një cikël menstrual të rregullt dhe të balancojnë hormonet e tyre androgjenët të bien në peshë, të ushqehen mirë, të bien në peshë, sepse PCOS nuk e mjekon, nuk e bën magjin as kontraceptivi, as metformina dhe as inozitori në këtë rast. Kontraceptivi ndonjëherë dhe mund ta përkeqësoj situatën. Sidomos në rast se ti nuk merr asnjë mas për ndryshimin e stilit të jetesës. Absolut. Në fakt shifra është e lartë, 13 gra në 100 janë të diagnostikuara me PCOS. Pjesa tjetër mund të jetë dhe ende nuk e di, Dhe pa sepse diagnostikuar, forma jo simptoma është tipike të pa që manifestuara, të cilat ti nuk e kupton. Megjithatë, duhet ta kuptojmë një herë mirë që PCOS-i është edhe një problem endokrin. Pra, është edhe në këtë skuadrën që trajton, duhet jetë i përfshirë dhe endokrinologu patjetër. Dhe duhet të kuptojmë që PCOS-i në rastet më të shumta është i lidhur me praninë e insulinë rezistencës,
që Si nënkupton inflamacionit kronik dhe kronik stresi oksidativ më të rritur për shkak të stresës timore. Pse nga kjo formë rezistencë insulinike, hiperinsulinemi, hiperandrogjinemi dhe futemi në rrethin vicioz që nuk dalim dot. Dhe patjetër hapi i parë kush është? Në momentin që kuptojmë që kjo po na vjen nga masa diamore, atëherë është një regjim i ekuilibruar, i cili nuk heq ushqimet e tua preferuar. Pra, kur ne flasim për dietë ose regjim ushqimor, nuk janë dietat ekstreme. Përkundrazi, dietat ekstreme dhe vajzat të cilat për një kohë të gjatë bëjnë dieta hipokalorike e kanë rritur shansin për insulinë rezistencë. Kjo për shumë mekanizma të tjerë që e bëjmë në një orë biokimie jo tani. Ama duhet kuptojmë që ushqyerja e shëndetshme e balancuar në frekuenca të shpeshta por me sasi të pakta është ajo që duhet. Aktiviteti fizik, nuk mund të presim që vetëm nga një sallatë me brokoli dhe pultin e televizorit të dobësohemi. Pra, fast food, darka fast food, po, mëngjesi byrek dhe i kudita. Dhe i kudita ose varianti tjetër unë një herë në ditë ha. Po, ha një herë në ditë dhe mund të jesh shumë herë mbi peshë sa një person që mund të hajë 5 herë në ditë, sepse metabolizmi jot bazal po përjeton hipokalori. Dhe logjike që këto aktivitete që duhet i kryej me energjinë e madhe nga ushqimi, ai nuk po e bën. Dhe ku do të shkoj? Do të shkoj tek ajo banka që e quaj unë banka e energjisë në trup, që është pikërisht metabolizmi bazal i cili nuk është i predispozuar të përmbush nevojat e tua, por nevojat e trupit. Pra kur them të tuat, aktiviteti fizik, intelektual e tjera me radhë. Ai është i predispozuar të shkojë për zemrën, për mushkrinë, për mërçin, për të gjitha organet tona. Pra, edhe në gjendje gjumi ne na duhet kjo energjia, por 60 deri në 70% e totalit ditor të energjisë. Pjesa tjetër duhet siguruar nga ushqyerja që ti nuk po e bën. Dhe logjike, nëse ti e bën këtë veprim më shumë se sa një herë, 2, 5, 10, pra e kthen një stil jetese, trupi futet në hipokalori. Dhe feedbacku kush është? Dhjan visceral dhe obezitet. Tek femra çfarë ndodh? Prishje e hormonit estrogen, pra e ekuilibrit të disbalans, dhe si logjik do të shfaqet edhe insulinë në rezistenca dhe shumë probleme të tjera, edhe PCOS-i, edhe shumë të tjera. Pra, nuk është disa ciste më shumë në vezore. Është një mekanizëm shumë herë më i thellë që më duhet ta pranoj dhe të them me bindje që po, ushqyerja është thelbi. Po, edhe unë si ginekologe, sa herë recetën mund ta lëshoj për 5 minuta për shumë për treguar ciklin për ta bërë që cikli të vi, por po ku i kushtoj shumë rëndësi pjesës së ndërgjegjësimit që ti për të ndalosh duhet të ndalosh ushqimin jo të saktë, cilësinë çfarë fut në gojë dhe dyta të merresh me aktivitet fizik, sepse ndoshta presin që po i presun, po nuk po ha më ëmbëlsira, nuk po ha më fast food, më fal, duhet ta kombinosh me aktivitet fizik se prap së bashku mund të bëjë një lloj magjie, se ti je shumë mbi kile dhe ke shumë punë para. Pra, nuk do të ndryshim, nuk do të as për 1 muaj, as për 2 muaj, as për 3 muaj, sepse me këtë stil jetese ai mund të ketë 10 vite, që ka qenë 10 vjeç, tani është 25 vjeç dhe vjen për parë te ginekologu se nuk ka cikle menstrual, nuk ka cikël fare për 3 muaj, për 6 muaj. Sidomos insulini rezistenca instalohet shumë herët pavarësisht kohës kur ti je zbulon. Pra, rrjedhimisht është mënyrë ushqyerje si ka qenë në pubertet, çfarë aktiviteti fizik ka bërë atëherë dhe pastaj vjen me një PCOS të diagnostikuar kur është 25 vjeç. PCOS rrjedhimisht infertilitet. Dhe le të flasim drejt për infertilitetin sot. Infertiliteti nuk është se obeziteti dhe infertiliteti. Obeziteti ndoshta nuk është se të jep në mënyrë drastike infertilitet, por që ta bën të rrugë të gjatë dhe të vështirë, patjetër që po. Pra një çift obez mund të ketë 3 herë më shumë vështirësi ose gjasa për infertilitet dhe pamundësi për të ngelur shtatzën në konceptimin natyral të shtatzanisë, e para dhe e dyta, edhe kur shkojnë për fertilizim in vitro, mundësit për abort ose për komplikacione ose për mospranim nga mitra të këtij embrioni janë më të mëdha për të dështuar. Kështu që ndonjëherë pacientët kur vinë për herë të parë dhe ti u thuat vërtetën shiko se je mbi peshë, nuk u vjen mirë. Që është vërtet, dhe ndonjëherë mund të marrë dhe një natë ose të vin fare. Por ma shpjego pak pse duhet patjetër ta marrin seriozisht. Në momentin që thon duam një fëmijë, duam një shtazani, ose kemi kohë që tentojmë dhe s'po ngelmi, ti e shikon që ajo është obeze, që ka cikle anovulatorë, nuk ka vezë për shkak të mbipeshës. Shko, në këtë rast është shpreha tipike që ne shqiptarët kemi nati dëm i kokës. Pra, nëse ti nuk përballesh me realitetin, nuk e ndryshon dot realitetin. Ne presim që një fjalë e mjekut të na bëj shtatzan, por nuk ndodh kështu. Pra ti duhet marrësh parasysh cilët janë faktorët që ty po të çojnë në infertilitet. Dhe janë disa faktorë që ndoshta në një mënyrë të drejtë për drejtë nuk i ke në dorë, por ama në mënyrë indirekte ti i ke. Dhe kush është kjo? Mënyra se si ti je ushqyer deri më tani. Nëse masa jote e dhjamit është shumë e lartë, ti mos prit
fertilitet. Pra, sikundër ka ndodhur që po, gratë të cilat janë mbi peshë, se marrin gjithmonë këtu, po pse filan ka që ishte mbi Ne po peshë? flasim për Ne po flasim shumicën për dhe mënyrën se si, pra, për po. faktorët që të çojnë në Po. infertilitet dhe po, obeziteti është një faktor pengues pa diskutim, por nuk po flasim vetëm për gruan. Po flasim dhe Edhe për mashkullin, sepse ndonjëherë duket sikur fajin e ka gruaja që nuk mbeti shtatzan. Jo, mund ta kesh edhe ti që nëpërmjet duanpirjes, alkoolit, jetës sedentare, dhjamit e tjerë me radhë, ke një cilësi spermogram të dobët, nuk ka lëvizshmëri, ka numër më të vogël, sepse këta meshkuj që janë obez dhe për fumator kanë rënje të testosteronit dhe rritje të estrogenit, pra kanë disbalancë hormonale dhe probleme të veta të spermogramës që reflektojnë në spermogram. E kam shfaqur dhe tek libri Ushqyerja e fëmijëve 0 deri në 6 vjeç, rekomandohet për meshkujt të cilët kanë vese të tipit duan apo alkool, të paktën në 120 ditë përpara koncepcionit të ndalojnë këto vese, të paktën. Dëgjova një shprehje së fundmi që është kaq reale edhe për mentalitetin tonë si shqiptar. Kur planifikojmë një dasëm e bëjmë këtu e 6 muaj para, kur restoranti, menuja, fustani, minimalisht 6 muaj para apo një vit. Kur duam të planifikojmë një shtazani, jo, e duam sot. Sot dhe nuk bëjmë asnjë ndryshim, po çifti duhet përgatitet për një shtazani, duhet marrë acidin folik, duhet biri në peshë, duhet rregulloj ciklin menstrual, duhet lër faktorë toksik siç janë duhani që sot po shikojmë sa tek meshku do thosha po aq dhe tek femrat. Madje më shtuar, pra një lloj varësie, një trend i çuditshëm i shoqërisë shqiptare, po flasim për Shqipërinë se këtu po jetojmë. Kështu që çfarë duhet bëjmë ne në këtë, sepse patjetër që sot përplasen tek ty për të rënë në peshë, përplasen tek unë se s'po ngelin shtatzën, përplasen tek endokrinologu sepse kanë risk për diabet apo dislipidemi. Pra nisur vetëm nga obeziteti. Nga obeziteti dhe ajo çfarë është e çuditshme që dëgjojmë, ka ndonjë ilaç se kështu me dieta nuk merrem unë, ndërkohë që nuk ka një ilaç për të fshirë gjithë gabimet që ti ke bërë. Ka një rrugëtim që ti duhet ta ndjekësh dhe ajo çfarë mungon mendoj unë është edukimi. Në një postim timin kam pse është kaq mungesa edukimi kur ka shumë rrjete sociale, kaq informacion për rrjetet sociale? Se dhe ky rrjeti social varet çfarë dëgjojnë dhe çfarë se kuptoj. Shiko, unë e kam bërë shumë shpesh këtë pyetje me veten time sepse them si ka mundësi më vëlla, ne flasim janë të gjithë me Google në telefon. Ne flasim me të gjitha dhe ai do shkojë të blejë ca ngjica në bark për t'u dobësuar. Ndërkohë që ti po e thua, shkon blen një çaj dobësimi, nuk ka më një çaj dobësimi. Ushqie shëndetshme në konkluzionin që njerëzit duan zgjidhje të shpejta. Pra, nëse ti i thua atij që me dietë bie 5 kg në muaj, thotë po çfarë thotë, unë kam dëgjuar çajin që bie 10 kg në muaj. Nuk e kupton. Pse ka më të besueshme këtë? Që nuk është fare e besueshme në realitet apo e bazuar në shkencë apo në sepse truri e ka më kollaj të perceptoj një gënjeshtër se sa një të vërtetë. Të dhimbshme në këtë rast. Të dhimbshme, po. S'na pëlqen. Absolutisht. Në një postim të fundit kisha folur për spermën edhe kisha vendosur ca ushqime që e dëmtojnë. Edhe del një dhe shkruan, po ne që kemi mbaru punë, a ti ham këto? Pra, ne nuk e kuptojmë funksionin e një organi, e një hormoni, e një elementi në trupin tonë. Ne mendojmë se të mbarosh punë do të thotë vetëm të kesh bërë fëmijë. Pra, ty të duhet prostata dhe organi genital vetëm sa të bësh një hormone. Sepse ne je reflektojnë në bazë të hormoneve, si meshkujt ashtu edhe femrat. Dhe kjo është, unë mendoj pak edhe me atë egon e sëmur maskiliste shqiptare. Në podcastin që kam pasur vjet kam folur në nëntorin blu për prostatën, për kancerin e prostatës. Të betohem, pafund telefonata nga meshkuj, të cilët kishin zor të shkruanin se kisha dhe një apo të shkojnë te mjeku. Sepse as nuk e din kush është mjeku i meshkujve. Që ka një emër më vetëm, mendoj që gjithë duhet përplasin te ginekologu. Ginekologu, po. Dhe e gjitha ishte ta marrin vesh shokët e mi që un kam bërë këtë telefonat, domethënë më largu nga dhe në momentin që ti nuk thua sikur gjithë maskuliniteti i tyre ngeli aty. Po. Edhe atë i thash, shiko, ti je maskull, do thotë kesh turp, shkosh tek andrologu apo te urologu për këtë problem, por është pikërisht kur ti shkon quhesh mashkull. Sepse ti po mendon për veten tënde, për ata fëmijët që ke bërë, për familjen dhe për gjithçka tjetër. Se shokut kur ti je i sëmur as kanë për të ngrit telefonin. Dhe unë nuk e kuptoj dot, pra ne vuajmë për edukim, kurse pse shkojnë drejt këtyre gënjeshtrave është sepse ne duam zgjidhje të shpejta. Dhe mua do të më pëlqente shumë mirë të më thoshë sa bukur i sot edhe nëse nuk janë. Po të më thosh, po si ke mirë flokët, thotem, po kjo pse ma tha. Kështu që gjithmonë e vërteta vret. Është thjesht natyra e njeriu. Natyra e njeriu. Atëherë ne e çuam gruan me PCOS, na ngeli shtatzën, e tani me shtatzën. Urime. Në kuadër të shtazzanisë, miti
Ha, se do rritet bebi, ha Pa për për dy, se sa kile do e bësh, ha, jepi gojë. Imagjino sa do hash kur jep me 2 apo me 3 njatë. Do me thënë se gruaja është azës të mos kur ka dhe neps, dhe nuk e ka këto të vjetat e shtazani, se kështu fillon dhe merr kot. Po. Merr kot, sa që neve, kur kujtojmë gruan si na ka ardhur në fillimin e shtazanies, se si bëhet në fund, zëri se ndonjëherë nuk e njohim. Është shumë Pra, vërtet. çfarë ndodh? Ndodh pikërisht mungesa e informacionit që nuk e kuptojnë që në 3 mujorin e parë nëna nuk ka nevojë për shtim të kalorisë, por ka nevojë për shtim të qetësisë, të pushimit dhe të mikroelementëve të rëndësishëm për rritje dhe zhvillim të embrionit deri në fetus. Kështu që ajo çfarë ka rëndësi në këtë rast është që ti të Cilësia. definiosh cilësinë e ushqimeve të tua, cilësinë e mendimeve të tua, cilësinë e kohës për veten tënde. Në 3 mujorin, në fundin e 3 mujorit të dytë dhe gjithë 3 mujorin e Okej. tretë, po kemi rritje të kërkesave për energji, rreth Për 250-300 kalori hekur, në e varësi. kalciume, Po edhe për pak më shumë kalori, po, sepse patjetër. okay, bebi rritet më shumë, Kërkesat janë më të kërkesat mëdha. janë më të mëdha etj etj. Por në periudhën e parë ku kemi vetëm zhvillim të organogjenezës, ajo çfarë duhet është kjo që ne e folëm. Pjesa tjetër është ose për këdheli, se e shoh ndonjëherë që dhe përdoret si një situatë për të qenë më shumë vëmendje etj më radh, por është edhe mungesë kontrolli dhe informacioni. Pra, duke patur dhe këto ndryshimet e vogla hormonale që mund të përkthehen edhe në ndryshime të humorit, shumë nëna, gra pra shkojnë drejt ushqimit si një lloj ngushëllimi i cili normalisht është i gabuar. Në këtë moment merr frym, pi një çaj i cili është i tolerueshëm për javët e para të shtatzanis, lexo diçka, di, bëj yoga, bëj meditim, pra ka mënyra pafund për të shmangur këtë urinë e cila nuk është një uri e vërtet, s'po vjen për hir të gerlinës. Për hir të që është hormoneve ose stimuluar. një stresi të momentit që dhe ti gjen prehjen në ushqim. Po, por kjo është mendoj që është mungesa e informacionit ose influenca që kemi nga të afërmit. Edhe tek Sepse nuk i unë thot vet, askush një gruaja shtazën mos ha. jo, Mos e jo, ha jo, këtë jo. muj, sepse është e dëmshme, pra të hash Madje i edhe kur futesh ajo në bërthirë vet- apo tortës pa një limit. Pra dikush duhet i thotë që shiko se s'të bën mirë se ke shtuar pak më shumë ose ha më Madje mirë edhe diçka se ajo- kemi bërë kek në shtëpi ose ha një frut. Jo, Pra, kjo s'ndodh. Madje edhe kur vet nëna thotë jo të lutem sepse un kam një protokoll po. timin, hecmi aty çfarë thua, Se po do pse çana ka. le bebin pa ngrënë. Bebin E pa dëgjoj shpesh nga vjerrat, nga prindrit, nga shoqëria që pa ha aty, ha se s'ka gjë, ti konsumon bebi të gjitha, ku të ngelet energji Por për unë ty? mendoj që në 3 muajin e parë, ajo që ka më shumë rëndësi, përveç se marrjes së mikroelementëve që ne tashmë i kemi thënë, acid folik etj etj, ka shumë rëndësi pushimi, sepse organogjeneza është një proces i vrullshëm dhe detyrimisht ka nevojë që dhe shiko sa i zgjuar që është organizmi, ul imunitetin tënd, energjinë tënde, që ta çosh tek bebi. Po si do ta ulësh? Ti nuk mund ta ulësh duke shkuar në punë, ndërkohë që po të vjen gjumë. Okej, disa njerëz nuk i kanë të gjitha kushtet, por ka një moment të caktuar kur mund të kujdesesh për veten, të paktën këtë kujdes mos e kthe në ushqim. Po, shumë e saktë. Dhe këtu unë dua ta theksoj që kur gruaja na shton në peshë, gruaja shtazën na shton në peshë më shumë se ç'duhet, është më e riskuar për Absolut. preeklampsi, për hipertension të Është shtazanisë, shumë e vërtetë. për diabet të shtazanisë dhe mos them pastaj për infeksione të plagës, qoftë kur bën lindje cezariane, qoftë në problemet që të dyshemesë pelvike. Po. Pra, shtimi në peshë Leparocelat janë shumë të njohura tek nënat shtazan, Më tek sh- nënat e mbi peshë. më shumë se ç'duhet, sjell vetëm probleme dhe asnjë gjë të mirë, po asgjë fare të mirë. Absolut. Në mos diabeti i shtatzanis vërtet është një fazë kalimtare, por të mos e harrojmë që është një memorie e ruajtur në qelizat e gruas, e cila në menopauzë mund të kujtohet edhe të shfaqet. Por që Në se edhe të diabeti. problemet që mund t'japi pastaj me bebin Bebin, edhe po, marrin fëmijëria insulinë, e shumë gjëra të tjera në vazhdimsi. Absolut. Ne fal pozicionit e kemi pas një gjë të mirë si Shqipëri, jemi në mesdhe. Dhe dieta mesdhetare dhe vaji i ullirës së fundit në konferencën e fundit që isha, studimet që ishin bërë është që është dieta më e mirë për gruan shtatzën. Pra dhe konsumimi i vajit të ullirit dhe mbajtja larg e processed food, pra ushqimet të procesuara apo të gatshme në kavanoza apo në këto. Çfarë më thua, sugjeron pacientët tua kur vjen puna, qoftë për kur janë i PCOS ose kur janë në kuadër të shtatzanisë, çfarë diete ose çfarë Unë jam rekomandimesh? fanse e madhe e ushqimeve të sezonit dhe lokale, sepse unë mendoj që për sa kohë ti je në këtë pozicion gjeografik dhe trupi jot është
Gjenetikisht i përshtatur përshtatur, për po. këto ushqime. Dhe jo më kot, dieta mesdhetare është për të shtatin vit radhazi në maj të gjitha dietave për efektivitetin e vet, jo vetëm në status hormonal, por në sëmundjet kardiometabolike, por në sindromin metabolik që përsëri është më shfaqur dhe varet nga obeziteti, patjetër për fertilitetin e kështu me radhë dhe unë e kam të parën linjë protokolli në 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 Punën e trajtimin përditshme e pacientëve në përditshmëri, përjashto raste të caktuara kur më duhet ta ndoshta kombinoj me dietën dash apo me diçka tjetër në varësi të situatës, por nuk jam kurrë pro dietave ekstreme. Siç mund të jetë keto që po, është një dietë shumë e mirë, por është dietoterapi për arsye të caktuara, për diagnoza të caktuara që vjen me një recetë të caktuar nga mjeku, nuk mund të ngrihem tani dhe të bëj dietë ty sepse marr më shumë rezultat. Pra kur bën një profesion nuk ka egoizëm, ka humanizëm njëherë dhe profesionalizëm. S'mund të bëjmë dëm. Nuk mundesh ti mbyllësh telefonin pastaj pacientit kur futet në ketoz apo kur ka çrregullim. E kam dëgjuar raste ekstreme të bërit dietë keto në diabet të tipit 1. Është një tmerr. Si mund t'i heqësh ti karbohidratin, glukozën, kësaj qelize që po e shef e shkreta e s'po e merr dot, ti ja heq fare. Ti duhet të ndihmosh futjen e glukozës në qelizë. Pra si mundesh të bësh dietën keto në diabet tipit 1. Pra janë raste ekstreme absurde dhe e gjitha ishte për të rritur C-peptidin. Jemi koshient çfarë ndodh në diabet tipit 1. Nuk ka C-peptid, mbaroi. Pra nuk mund të dalësh në shpatë madhe për të thyer një mit mbar botëror të provuar shkencerisht do ngresh ti C-peptidin. Si do ta ngresh ti C-peptidin? Duke shkaktuar këtë njeriu dhe të mos i ngresh telefonin? E po kjo nuk bëhet. Dhe ndoshta kjo është ajo që është më famoze se sa ty dhe unë që flasim këtë. Marketingu pastaj dhe aty Të ngrihem tani të them hiq insulinë në diabetin tipit 1, po çfarë do t'i jap? Do t'i jap pankreasin tim se çka ka. Në fakt një thirrje për gjithë pacientët apo njerëzit që na ndjekin që jo çdo gjë që marketohet Njerëzit nuk dinë. Unë mendoj që duhet ngelen në ndërgjegjen tonë. Njerëzit nuk e dinë. Nuk e di, ai nuk e ka idenë çfarë është peptidi, çfarë është pankrasi. Ai është një individ, ai është ekonomist, sikur unë. Unë nuk marr vesh nga bilanci. Unë apo të mos mi bëj ekonomist, unë rrezik falimentoj. Por unë besoj tek ajo. Edhe individët besojnë. Problemi qëndron tek ne, që duhet ketë një çik ndërgjegje njeriu kur del edhe flet. Se ti mund ta marrësh paran dhe duke gënjur dhe duke thënë të vërtetën. Po duke gënjur nuk të zgjat shumë. Shumë vërtet. Shumë vërtet kjo që the. Dhe dua të ndaloj tashmë po te gruaja në menopauzë. Dhe pse te gruaja në menopauzë? Sepse riskun për diabet, për riskun kardiovaskular, osteoporoz, probleme si hipertensioni, infarkti, patjetër që e ka më të madh tashmë që ikën hormoni estrogen dhe ikën dirigenti që na mban gjatë dhe ai eliksir i jetës, i rinisë së përjetshme do thosha që sot po rikthehet sërish me atë epitet nga FDA-ja. Çfarë duhet ketë parasysh sepse metabolizmi fillon edhe ulet dhe tendenca nga mungesa e estrogenit indidjamor fillon të zhvendoset nga kofshët tek pjesa e barkut, ku rritet dhjami visceral. A duhet patjetër të ndërgjegjësohen dhe gratë në menopauzë që nuk mund të hanë siç kanë pas ngrënë, nuk mund të vazhdojnë të njëjtin stil jetese, pra të kërkon më tepër kujdes. Po. Çfarë dua të them është ose le të themi çfarë dua të theksoj është që gratë duhet ta bëjnë të ndryshimin përpara se sa të ndodh. Në fakt, siç folëm për ardhin e ciklit menstrual herët, tani ka filluar dhe menopauza po shfaqet më herët. Që është perimenopauza, me ato ndryshimet e veta të gjata tashmë që herë. Domethënë ka vajza të 35 vjeç, gratë 35 vjeç që kanë shenja të perimenopauzës. Okej, nuk është normale, por edhe nuk duhet të trembim, duhet ta pranojmë këtë ndryshim, pra evolucioni jo gjithmonë ndodh për mirë dhe kjo mund të jetë dhe një pjesë e evolucionit që ndoshta s'ka ardhur për mirë, por ja që ka ardhur. Dhe po, ndoshta në mënyrë të drejtë për drejt metabolizmi nuk bie, por këto ndryshimet hormonale ndikojnë në mënyrën se si trupi jon proceson. Pra këto reaksionet metabolike nuk kanë më të njëjtin intensitet të zhvillimit në shpejtësi po flasim, se dëgjoj edhe fjalën u bllokua metabolizmi. Metabolizmi një jetë bllokohet edhe nuk kthehet më, kështu që fjala bllokohet nuk ka përshpejtim apo ngadalësim. Dhe periudha e perimenopauzës është parandalimi i të gjitha problemeve në menopauzë. Pra, suplementimi nëse është i nevojshëm, bërja e aktivitetit fizik, menaxhimi i stresit shumë i rëndësishëm dhe kontrolli i ushqyerjes dhe menaxhimi i peshës. Patjetër që mund të jetë një mënyrë për ta parandaluar, por edhe diagnostikimi i hershëm i situatave. Pra, në menopauzë ne dimë që shanset për osteopeni dhe osteoporoz janë. Mos u kujto
kur ke je. edhe s'po të ngjiten më kockat. Pra, Merri që në masat më 35-40 fillo bëje një deksa, kontrollo një vitaminë D, kontrollo kalciumin, kontrollo tiroidin që përsërisht një organ kyç i metabolizmit, kontrollo paratiroidin, pra ka disa kontrolle thelbësore që duhen bërë për të kuptuar që okay, po mbaron një cikël, që është cikli menstrual, por mos fillo cikle të tjera që nuk janë në favorin tënd. Shumë vërtet. Që shpresoj që të kemi ardhur në ndihmë sa më shumë Uroj. grave dhe vajzave që na kanë ndjekur, dhe pse jo prindërve, për sa i përket ciklit menstrual tek vajza në pubertet. Ishte shumë kënaqësi e gjithë biseda së Edhe për bashku. mua. Falenderoj shumë. Kënaqësi.